Mollo e Almonit në fshatin zogë e është dëmtuar, duke penguar kështu dhe turistët të shumë që kanë frekuentuar këtë mollo, jo vetëm si pikan korimi për varkat e leta, por dhe si qëndër e kreacioni, ndërko ditën e sot me popunoj për riparimin e saj. Ndërtuar vetëm pakome par, një për i mollove në lëqenin e shkodrës, ajo e zogëve është dëmtuar, duke dalër kështu jashtë funksionit. Ditën e sot me firma kontraktuase ka njësër për rekonstruksionin e saj. Mollë turistika Almonit në liqenin e Shkodrës pritë të, të kërëjën infrastrukturën e nevojshme për lundrimin turistik në liqen midis disë Shkodrës, Shirokës, Zogajve dhe Virpazarit. Me këta investim mërë një tjetër dimension zhvillimi turizmin dhe ekonomia në këtë zonë dhe kërët teritorin në bashkisë Shkodrë. Ndërtimi i këtyre molëve është një vlerë shtuar në krijimin e mundësive të reja të bashkëpunimit në zhvillimin e paketave të integruara turistike midis dy vendeve Shqipërisë dhe Malit të Zi. Molët, të cilat janë pjesë e rikualifikimit të liçenit të Shkodrës, do të jenë jo vetëm pika për ankurimin e varkave të leta dhe nxitjes së lëndërshmërisë në liçen, por edhe si qendër rekreacioni në të cilat do je të jetë mundur të zhvillohen aktivitete sportive, kulturore e mjedisore që nxisin turizmin.